I forhold til vete, det er meget hjemme noget. Du skal bare lide det. Kjøre, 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 Hai cu școală, deci. Ce mai bun? Ai, e. E milion? Hai, eu vă. A pe ce mi-i Skander Beion? Ce era Skander Beion? A, po, po, pe ce Skander Beion? E, mașa la ico, până aia upem udem, pe. Po să zic că mi-a mai. Mai tu, pe. Na, ha, na, ta ves, ce-t njeri, ta ves. O, miq! Mirë dita! O, posh, zote, na dirë me më kalzua në orët që të dikon autobusi për Hajko Bil, ha? Për Hajko Bil? Po, po, e dina, e dina. A i Hajko Bilës je plak të ja? Po, vala, bash i Hajko Bilës. Po, që fare mire të qitin shiher për plak? Dula, me që të kushërinin tëm, mi shqit një pen kije. Po, të ashtë të me ble një dromë, si të ndinjeja për shamijën. Hajde, hajde për hajtë kërët, bljako, a pun me ven. Pa i gruja për shamijën, se si kom pas rendet, hish me ble dram. Po, nëzuni taksirati u martova tash rishtës, e gruja në vesh e re, gjërgjërë, gjërgjërë, gjërgjërë. Jo, kjo ka ble drame, jo, haqia ble drame, jo, për të vështë dekune, me sy qelë për e pa drame në borre. Pas hajde me mi dresher, hajde, për shka edhe une për e blejt një dramë. Eu, halal të kovë se ja paske bo si burrat, po qëfar burri është aj që sët nuk e gënë grunë. Hej, a që, sët kanë rukohnat, aha, tjetër kom për gënuhet. Jo, jo, sa për fjallë të grusë, nuk i kësha shqit kjetë nështë, jo. Po që për e kretë ka të unë i blejt një drama, duen, poshtë për pjetë e i lanë tokat batal, kretë, kretë batal. E thash vetë me vetën, e, delmja që dohet me i bluku, e hanë uku. Qashtu është miqë, tu pise lunë. E, Kadal, po ti miqë, a i Hajko Bilës kia? Po, po, bashkë për i zemrës Hajko Bilës jo. Pa, Kadal, Kadal, miqë, mos e po të jemi ti Hajrullah? Jo, mëre po, Rahmetullah. Po, dhe po, Rahmetullah, po, bre, që është jo. Po, miqë, ej. Qërë mirë, a mësë për të kujtërë në ka pakën ty, a? Hajtaj qërë? Jo tybe. A nështë të të kom parë në konë, po, me tjo nuk vët një. Po e rrën jemi Hajko Bilës, bre. Djoli Ramadonit, hej, a për të kujtërë në? Jo tybe. Qërë mësë për të kujtërë në? Për tybe në kifaj mi gjë. Se na, më tje në dollë, Gjermoni, pëj, ha. Pëj vallohim duke që edhe atje më li, Shtutgarda, zdi ku anë i knej. Jes kifaj. Ja, na mos. Ej, dynje he zamon. Na shkepen dirtet në për dynje, o, pa shamijgjen. E, mëre mizë rahmetullah, mëre mizë rahmetullah. Po fort mollin pas ka mor me të po, mëre. Sytë mu pas kanë qarru me të po, bre. Po, hajde mëre, qaf, ju një ty një herë. Hajde, qaf, ju një ty një herë. Po, që zhje, bre, mizë hajrullah, bre. Rahmetullah, bre. Po, nese, rahmetullah, po, që zhdur, bre, ljeskin të hung, bre. Po, që zhje, që që po thëm, ti me shku për Hajko Bil. Kur heq, pa ta qidu një silë, tek të e thim gunja. Ja, ja, nuk mëj, nuk mëj, nuk mëj. Aj se u dhe e gotë, e me bo me mëzën nata, të li farhojnë i vdëllë me. Ja, qëre, qëre, që që për thëmë, ti me orë të une të shpija, me ta qidu një silë që i komu mojtë menë, për ta unë zhërë, hajde, hajde, hajde. Nëllë, nëllë. A di shka, mi gjera me tullat, të shpije nuk mujna, se s'ko kush nga gatun, bre. Se e paske grun puna? Jo, bre, në pun, po në spital është. Që, që, e që e paska gjithat shkretin, a? E kanë hongër qatë, bre. Që, që, e kanë hongër qatë? Po. A dhe në qërë paska qatë, ne? Po, be, që janë s'ilim nga të bush më zbetis. Unë këm kujtu që qëtë e shqehet nuk hanë, jenë laskuca, jenë të butë. Jo, jo, nuk e kanë hongër qatë qytetit, e kanë hongër që ta qenë zdje pi kartoneve. Po leti, hajde, hajde ta qesur e në gjeldore ty një cilë të këtë e thimë gu. Hajde, hajde, hajde. Po, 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 po
Ce cită? Mirdita! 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 Haide, pleacă! Eu și că atacă un lanzar. Ce acșură? Tu ia nici bidu. Pasul ne mești. Leocna, iahni, spiețat mușun. Ce-a fi ia leocna tu? Ciorba! Ha, bă, ciur! Ta napo! Haide, zi-l! Unde ne pasul pe așa mije? Aia, Mirdita, ce ciun? Ni Coca-Cola. Ia, Coca-Cola poze popă mea. Hau, mășca! Ni pe așa. Ni pe așa. E, Mirdita! Aja, për pljaukin, një pasën në mesh e regular për mija të të tjene. Për qunin, dy pjeshka e le Coca-Cola. Jo, se së një një mua. E, shumë e mësu hargjash shumë. Hajtë bre pljak, pa të kumë thonë që i kome të abo, unë e ty një silë të këtë e rrën gumë. Aja, për ti së një mua halë omë. Hajtë. Shumë, shumë. Hajtë, më së në një, hajtë. Hajtë. Ča, što? Luni, janu. Hajde, ljubot, mir. Činu kjo den, aper porositi, one. Bof, mir. Bere. Mir. Ča, što, pa ne mnerë, šom, pa ne. Mještër, sa dhët? Šta terën? Če, če let. Pakuzu, pakuzu, skore vo heč, hajde, ča, što. Hajde, ljubot, mir. E, ta šti pljak. Fali se une urgent e kom një mlidhje atje në parlament, a mërë vesh, në qeveri, për privatizim, pa mu atje nuk mundit më bo, a mërë vesh, e hajde, këtë u la morë, e poni krejt, haj kobilës të fola për mirë, qashtu. Po mirë, po për s'ka pasë, ka shumë në arzim. Taka një, bravo, qashtu. Hajde, e mos jam njëse, une, këtë një që, upa, tung, tung, hajde. Ciao, ciao! Ciao, ciao, Miji, edhe një Coca-Cola? Po, Miji, se dhe në tashtë edhe ty. O, mjeshtër, bjera që ti t'jali edhe një Coca-Cola. Po, hajde, mjeshtër, hajde, por nëni. Sa duhet? 50 centi. 50 centi, ha? Po. Qka hap? Qka hap? Pa shka zotët, mi ka vjerë, porët, ku, shkurkije, djali jam, mi ka vjerë, porët, pa shka zotët, ha, ku, për mu, qishko më shku shmi, pa dam, ha, mi ka, o, pa shka zotët, mi ka vjerë, aj, që da që ti drekër, bule, djali jam, bule, ku, për mu, bule, e, qishko këtine, bule, këtine.